Sot mora për në punë për më vënd, duke qenë se te vlogu i pare, pat që minin me Mini Cooperin, pata një aksident të vogël. Nuk më pëlqen ta marrë për më vënd për në punë, sepse është... Më duke si kur përshkoj në punë që të ku di unë të shes mënd. Dhe më ndoj që bëmë vënd gjithmonë më paj më shumë për pozitime, të gjata, ku me Minin nuk mund të shkoj dot. Por që sot e mora, sepse nuk kisha zgjedhje. Barba palestrën, ora shënon 8:20. Do nisem direkt për në... nuk kam naft. Duhet shkoj nesër në Luksemburg që ta furnizoj, sepse në Luksemburg nafta kushton shumë herë më lirë. Ok, do t'ja të regoj ndoshta në vlogën e nesër. Në fakt, unë sa po më varova punën për sot, ju kam marrë pak me vete, tek mëngjesi, kur përgatita bukën, në palestër. Sot po ashtu kishim goxha punë, kishim shumë punë, janë duke ndodhë shumë, kemi punësuar njerës të rinë laborator, dhe janë duke ndodhë shumë probleme, sepse këto vajzat e reja, kanë besim të vetë tepruar, dhe të tepruar në vetë vete, edhe bëjnë shumë gabime. Gjithsesi, unë kam ardhur sot tek një nga koleget e mia të preferuara të punës, që është një kosisht, kam zë miqësi me njërën, duke qenë se në Gjermani është shumë e vështirë që kolegen jashtë pune të dalesh edhe të krijosh miqësi, sepse nuk bëhet, i kanë gjërat e mbyllura, puna punë, shtëpia shtëpi, me koleget e punës nuk dal. Unë kam pothuaj se 2 vite tek puna edhe nuk kam as një shoqe, as një kolege, përveç Katrin që ka ardhur në tetor dhe ajo nuk është gjermane, është me origjin nga Kazakistani. Dhe prandaj dhe kemi pjekur, se jemi të dyja të huaja. Kemi ardhur sot sepse do bëjthojnë tek ajo, do më thënë do më bëjthojnë si kolege edhe shoqe e mirë që jam. Edhe me që erda, nuk erda duar bosh, e bëra si në nga Shqipëria, ka marrë një kek, ka marrë disa kështu kulaçka të pjekura me mbushje qërshie brënda, ka marrë pjeshkë se më pëlqenjë për vetë, dhe ajo më tha mirë gjëra që të pëlqenjë ty, që i mora, ka marrë dhe disa biskota, sepse do pim kafe dhe do hajmë qaj, po, do pim kafe ose qaj. Unë jam të shpia saj, sa po kam parkuar, sepse nuk doja që të gjiroja rrugës. Këtu i kam gjërat, sa kushtuan këto gjërat? 6.15 euro, Katrin. Do të mësojnë do shta Katrin që të flasin do një fjallë shqip, me qënë se jemi edhe këtu, edhe ta shikojmë se si do t'i ledzoj ajo fjallë tona të vështira shqip. Do t'ja të regoj se qëfar do bëjmë në një mbas dite kocash, dhe pastaj, akoma nuk e kam lemur telefonin, se nuk më hap telefonin. Qëfar t'i bëjmë, shfajim, se shfajim, a i nuk e hap telefonin. Kështu, ikim të Katrin. Sot është një ditë shumë i bukur, shumë i bukur, shumë e bukur dita. Shikoni sa cute e kam bërë fëmijët këtu. Ka ndosë lule falce dhe disa bled prej kanaceje. Shikoni sa bukur e kam bërë syda saj aty, që nga me syze. Kurse këtyre të tjera vja u kanë gjitur. Kjo këtu që nga një triksi e frikshme. Ok, fshati ku jeton Katrin, quhet Shvajsh, dhe është një fshat, ose qyteti vogël, do të thoja, që i ka të gjitha gjërat. Ka dhe një kishë shumë të bukur, ndoshta kur të kaloj atje do t'ja tregoj. Këto janë gjërat e Katrin. Shumë, tu hazo file! Hazo file, një sirtare të lodhe, në kanë se shumë. Mua më pëlqenë kjo në gjyra, rosë, shumë e bukur qënka, ose jam më tis të kësaj. Kjo është diçka më verore. Por pastaj më tregoj dhe këtë tukizin këtu, që më duk shumë interesant.
Shumë e bukur. Edhe këtu ka këto zbukurime, po zofile. Ej. A di finish e finish kurve, në këtë qatë në sënë havesh i dishyre. Vielleicht können wir einen Finger mit Glitzer machen und so. Ja, ich habe solche, die ich jetzt direkt machen kann. Das hier. Das. Katrin, du hast eine sehr schöne Wohnung. Dankeschön. Kai schon dreht, Kai schon hab's hier. Und eure Ecke finde ich auch sehr schön und sehr groß. Sehr gemütlich. Mhm. Da habe ich aber auch vergessen. Nein, ist alles gut. Da ist nur ein Leon. Okay, kjo është tavolina jon. Ku do bëjmë sajnë? Ja, dhe Katrin, shikoni qanta që ka bërë. Është kjo roza këtu shumë e madhe dhe shumë... E punuar shumë fort. Po, edhe kjo e vogla këtu me këto pirlat kaq të vogla, po që ndryqojnë shumë fare. Shumë e bukur. Fillimisht do ulemi dhe do pim qajnë. Shikoni sa bukur ka bërë. Ah, au! Shikoni sa bukur ma bërë i Katrin. Këtu brenda ka vendosur qajnë. Dhe... Këtu ja, dhe më thënë, kjo është gjitha për mua që ta pion. Do ham këto petullat me rëcel brenda. Këto janë produkte që do na duhen. Okay, Katrin tregoje talentin. Zeig deine Talent, okay? Nicht das. Nicht das. Das wissen wir schon. Se Stefani është dhe vete, dhe Katrin kështë e planat dhe tjera. Thojnë dorë në shumë bukur. Dhe janë të regojnë dorë shte edhe në shpi. Për dhe janë të regojnë kështë pak të i kamere. Nuk e di pse nuk. Fikso, moj, fikso. Këto. Janë të bërë me pak tica. Dhe dorë atjetër është me njërë. Të bardë. Për faktin që i kemi bërë në shtëpi, duken shumë të zeqë. Oke, unë do marë makinën të një edhe të lejtë për në shtëpi. Nesër është e shtunë dhe kam plane të shkoj në Luxemburg, normalisht që do jo marë me vete, sepse ditë që duhet të tjerojmë shto ditë, tani dhe në fund të muajt. Ora është 8:01, no, dhe është vetëm një orë gjysëm për të bërë thojnë. Okej. Dole. Ky është outfiti im për sot. Kam veshur një fund, që është fund pantallone. Dhe... jam gati që të iki. Në makinë kam shumë pak benzinë dhe jo naftë, si që thashë sot në mëngjes, ju gënjeva. Makinën e kemi me benzinë dhe jo me naftë. Po. Sa po erdha në shpi, do thosha. Në shpi erdha dje në darkë, por sot sa po u lava dhe u bëra një ri. Dhe thashë që t'ja u tregoja e pare punës thonjë nga tje
Dhe e dytë e punës që tregoja të rejat që kemi në lidhje me dasmën. Shumë bukur, një e kam të bardhë me gura që si jeshi dhe një e kam roz, po prapë me gura si roz, por duke një jeshi aty, nuk e di pse. Për thënë të mi të vegjen, dollën shumë të bukur. Atëhere, njërës që sot që po e gjeroj video, tani është data 13. Është sot, sot që do publikoj dhe video, pësaj. Që do të thot, kemi 20 dit. Fix 20 dit nga dasma dhe më ka kapur shumë emocionet. Më ka kapur emocionet shumë të mëdha, ja. Nuk e di pse. Kemi rregulluar disa gjëra, por prap kemi disa gjëra që akoma nuk kemi përgjigje, nuk kemi akoma 20 ditë para dhe nuk kemi akoma listën e të ftuarve. Mua më duhet t'ia dërgoj djalit të dekorit, më duhet t'ia dërgoj lokalit, sepse siç ja thash në një video tjetër, është pak e vështirë që të dish pak a shumë sa njerëz vijnë, kush vjen, kush nuk vjen, nëse vijnë sa njerëz vijnë. Dhe njerëzit duhet i marrë shumë shpesh në telefon që të të kthejnë përgjigje dhe normalisht që e kam vënë edhe familjen pak në siklet sepse ju duke si kur bezdisin të më thënë dhe kjo gjë më vjen pak keq, po shpresoj që sot ose nesër maksimumi babi të ketë një list dhe normalisht ne do porosisim edhe 10-15 pjata më shumë, por që do ishte mirë që ta dinim, sepse normalisht që mendojnë edhe tavolinat, nuk do me thënë, do vendosim emrin e tëftuarve dhe të tavolina për katë, se nëse vjen do një i ftuar që ne nuk e dim, pastaj nuk ka vënë në tavolin, edhe normalisht do bëjmë një tavolin ekstra, po pastaj të gjithë tëftuar që do vim pa lajmëruar, do ule në një tavolin që ndoshta nuk e njohin njëri tjetrin, por nuk kemi zgjidhje, sepse një tavolin besoj është me 10 ose 12 persona dhe ne do bëjmë tavolina 1, 1, 2, 3, 4 persona, tavolina 2, 1, 2, 3, 4. Dhe pastaj nëse vinë më shumë nga kjo familje, përshumë nga ky fis, duhet ulen veçma, sepse nuk i bëjmë dot. Dhe kjo gjë më ka stresuar pak, me thënë të drejtën. Gjithsesi, jam shumë nervoze. Më duket, a të shkoj s'te që mirë, ndoshta do bjerëshi, o zoti që ala nuk bjerëshi njerëzit që do vinë nga Gjermania, kush do t'i marri dhe kishin problemin që nuk kishin caktuar akoma vendin ku do bënin videoklipin. Në videoklipin, do më të thënë një klip të shkurë, tërse unë nuk jam shumë për videoklip, po më shumë foto që ti kemi kujtim. Dhe fotografi jonë, videografi jonë, normalisht që shumë i zënë me punët e tia, edhe më në fund, gjetëm vëndin ku do të qërojmë klipin, jam shumë e lumëtur. Atëre, unë e kisha, ama kishit sugjeruar ju në Instagram këtë hotelin e gjuetarit. Nuk e di tani vajzën që ma sugjeroi, por i hodha një sy dhe thash, interesante, për pasaj pash ishte në Lezhë dhe thash, uff, shumë larkë. Si që për ju të regova herës tjetër që po mendonim kepin e Rodonit dhe ja sugjeruan fotografit ton, a i tha dhe i tham që normalisht ne duham të bëjmë shooting para dite, sepse mbas dite në orën 11 vinë prindrit e Stefanit dhe ne donim që t'i prisnim nga aeroporti dhe të rinim pak me ata. Dhe nuk bëhej për shkak të pozicionit të diellit, ku fotot dalin të gjitha me diell në fytyrë jo mirë me hije. Dhe ai na sugjeroi po ashtu hoteli gjuetarit ose pallatin e brigadave në ata. Unë i hodha një sy pallatit të brigadave, ishte bukur, por nuk kam parë fotot aman të dasmës dhe ato që pa shumë më duken si kështu ndërtesa shumë, edhe unë doja diçka më shumë në natyrë. Edhe pallat, çu që kishte ky hoteli i gjuetis, në fakt, do t'ja u tregoj tani dhe të pak të mua më pëlqeu shumë. Ku ta shikojmë hoteli që e tis fotot? Këtu? Vetëm ty që nga. Jo. Atëhe, është kjo këtu. Më pëlqen pishina, dua që një pjesë të videoklipit të hidhemi në pishinë. Edhe duket shumë bukur, duket natyrë, duket qetë në një
foto, pashja aty afër ishte edhe një si tip rrua që mund të shkoje me varg. Okej, okay, ja këtu. Shikoni? Edhe me sa shikoj, do me thënë është komplet këshu prej kuri, shumë e lezeqme, shumë e bukur. Edhe me sa shikoj, unë ka rrethe për qark, fusha. Oh, okej. Okay. Ej, shikoni, ka fusha dhe unë duaj që të vrapoj në për fusha, të dal. Dhe mendoj që do jetë një destinacion shumë i bukur. Këtu ka edhe një urë që del është si pelk për këtu. Besoj që po, nuk e di. Edhe me këto varkat këtu shumë lezeqëm. Dhe kushton të 100 euro, pjesa 100 euro se 100 mil lek, nuk e di. Pjesa që mund të bënim foto dhe ta shfrytëzonim ambientin për bërjen e fotove është koja dhe ura. Shumë e bukur. Dhe pastaj menduam që oh, shikoni, çfarë është kjo? A ka një lum? Është lumkë? Nuk e kuptoj. Të shikoni të zmazuar. A jo, është thjesht bari. Po shikoni sa bukur mund të bësh edhe një foto aty në balkon. I love it. Më pëlqen shumë. Pastaj do kthehemi në Tiranë që të marrim prindrit e Stefanit dhe pika tjetër ku do bëjmë foto në bazë dite, duke qenë se unë doja patjetër disa foto në det, sepse siç e dini dhe propozimin e fejesës e kam marrë në det nga Stefani, deti ka një domethënie për ne, kështu që kemi menduar tek West End. Dhe këtë ma sugjeroi fotografi dhe o shikoni sa bukur. I love it. Shikoni, ka edhe këto mullin që unë i pash në kalm, ma kështë shkruajtur një vajz, këtë si location, dhe nuk e dija që ishte e njëjta, dhe më thëmë këtu kemi edhe bar, kemi edhe plash, kemi edhe këtë urën që mund të bëjmë foto shumë të bukra, dhe pa tjetër të këto mullin të erës, që unë u dashurova fare. Shikoni sa të bukur. Edhe në perëndimin e diellit, këto do jenë, nuk e di, shumë bukur. Ja t'ja tregoj edhe të madhe. Është një, nuk e di, mua më pëlqen shumë. Më pëlqeu shumë kur ma dërgovi. Edhe ka edhe disa çadra me kasht. Ndoshta po mendoj të bëj edhe disa foto me rroba banje. Nuk jam e sigur të aman. Duket shumë lezeqëm. Duket shumë lezetshëm, besoj që do bëjmë foto shumë të bukura dhe pastaj më vonë kemi chill night. Kemi pra këtë mbrëmjen pre-wedding në në plazh me dekor, me pije, me të ngrëna, ku do jemi pak a shumë gjithë rinia. Dhe këtë setin do ta bëjmë diku nga ora 6-7 dhe në orën 7:30 kemi chill nightin, kështu që duhet jemi shumë të përpikt me kohën dhe kjo gjë na streson pak sepse e keni parasysh që si shqiptar neve na pëlqen që mos të jemi aq korrekt me kohën. Por që besoj që do shkojë çdo gjë mirë sepse edhe videografi ton ja shpjeguam se si është dhe ai është shumë i gatshëm për pjesën e orarit që tjetë aty me ne. Kështu që jam shumë e lumtur që këto gjëra i realizova. Pjesën tjetër pastaj me parukierën po ashtu e rregullova që të jemi gati në orën 6 të mëngjesit që në 7:30 të jemi tek hoteli Gjuetis dhe vajza dhe make-up artistja ishte gatshme, ishte shumë pozitive dhe më tha që patjetër që do ta bëjmë. Kështu që u gëzova që të paktën një gjë u sqarua. Gjëja tjetër që u sqarua, ja u kam thënë dhe juve, është tek Pista Soleil në Durrës, në Curilla, do kemi edhe chill nightin. Edhe shqyrë që dy gjëra ikën. Tani gjëja tjetër që është në vi është festa e beqaris, gjë që Rezi po merret, nuk më ka treguar asgjë, po do mundohem që ta shpoj pak. Dhe na duhet fotografi aty, do kontaktoj një djalë që gja kemi folur, që të kemi edhe të disa kujtime të bukura me gocat. Dhe kështu. Jam shumë emocionuar. Më duket sikur çdo gjë do shkoj keq, nuk e di.
Nëse, kjo është videoja për sot. Çfarë për ditën e sotme, besoj vlogun tjetër do më shikoni prapë me këtë fustan, sa ka nisur dita, unë do ta mbyll këtë vlogun këtu dhe do vazhdoj me vlogun tjetër. Do shkoj në qytet në Luksemburg, po do t'ja tregoj te vlogu tjetër. Shpresoj që i ndjeli emocionet e mia. Po vjen dita. E po vjen dita, o moj tëm. O si rriti, o rrita. Ti që kanë. Po, okej. Shihemi te vlogu i radhës. Bye bye.